Si pas një raporti të qëndrës ligjore të publikuar të hanën, këto grupe kishin patur një rritje të madhe dy vitet e më parshme të inkurajuar nga fushata dhe presidenca e Donald Trumpit. Megjithëse numri i grupeve të urrejtjes kundër imigrantëve, muslimanëve dhe personave LGBTQ mbeti thuajse i pandryshuar, aktiviteti i tyre fiziku pengua nga pandemia e koronavirusit. The 2020 report is interesting. Raporti i vitit 2020 është interesant sepse tregon një rënje në numrin e grupeve që ne po ndjekim, që mund të jetë pjesërisht për shkak të pandemisë, ndërkaq ka një prani gjithnjë më të madhe në internet të këtyre grupeve, në vend që ato të dalin fizikisht, thot presidentja e organizatës Margaret Huang. Most important is that qendra ligjore me bazë në Montgomery të Alabamës thot se rënja mund të pasqyrojë gjithashtu faktin që grupet e bardha nacionaliste dhe neonaziste janë copëzuar dhe janë bërë më të vështira për të studiuar, pasi përdorin komunikime të koduara në internet. Disa grupe janë ndaluar përgjithmonë nga platformat kryesore të mediave sociale. Rënja mund të jetë gjithashtu rrjedhoi e zhdukjes gati të plot të Ku Klux Klanit, thot organizata. Por më e rëndësishme, thot zonja Huang, është se kërcënimi nga grupet ekstremiste është rritur. Këto lloj kërcënimesh kanë ekzistuar për një kohë shumë të gjatë, prandaj duhen studiuar të gjitha arsyet përse këto grupe mundën të fitojnë kaq shumë ndikim gjatë administratës së fundit, në ato masa që u ndjen të inkurajuara për të ndërmarrë ato lloj veprimesh që ne pam më 6 janar, thot Margaret Huang. Ajo thot se kërcënimi nuk është zhdukur thjesht sepse presidenti Trump është larguar nga shtëpia e bardhë. Kërcënimi është po aq i madh, sidomos retorika e përsëritur rreth nevojës për të përdorur dhunë në shërbim të këtyre qëllimeve të grupeve ekstremiste është ende shumë alarmante, thot ajo. Sipas zonjës Huang, statistikat që organizata e saj përdor për disa dekadash mund të mos jenë mënyra më e mirë, sepse nuk pasqyrojnë nivelin e kërcënimit, veçanërisht kërcënimin me dhunë që është vënë re gjatë disa muajve të fundit. Në fund të fundit, nivelet e urrejtjes dhe fanatizmit në Amerikë nuk janë paksuar, tha presidentja e organizatës, Margaret Huang.